Donse ishte paralajmëruar që me datën 30 prill mundësia që nga data 1 qershor qeveria Mali të Zi të heqë taksën prej 15 euro për qytetarët e Kosovës që hyjnë në territorin malazez, deri tani asgjë nuk ka ndryshuar. Para trekën e sejntes, datë 3 qershor, ishte në vendkalimin kufitar të Muriqanit dhe sa i përket pagesave, gjithçka ishte si më parë. Autoveturat nga Shqipëria paguajnë primin siguracionit 15 euro për 15 ditë dhe po kështu edhe qytetarët e Kosovës. Jemi dini që duhet paguajnë vetëm sigurimin 15 euro. Nuk e di, dhe taksat cilat kanë njërë 50 cent për persona po. Nuk e di, deri tash ka qenë po, tash nuk e di, a kanë ndryshu diçka. Ndërkohë shteta si nga Mali Zi që hyjnë në territorin e Shqipërisë janë të pajisur me kartonin një shil, për të cilin paguajnë 15 deri në 20 euro në vit. Me këtë pagesë, ata hyjnë dhe dalin sa herë të duan, sipas nevojave që kanë, siç dëshmojnë të intervistuarit nga Ulqini, që ktheheshin nga Shkodra. Deri tash nuk kena pagu kur gjë. S'kena pagu përveç kartonit gjelbër që e marrim këtu në Malzi. Sa paguën për karton gjelbër? 20 euro. Për një muaj? Jo, për një vit. Paguam. Ne karton një shël që paguam shtetin tonë Malzi dhe kur gjë tjetër. Sa është kartoni jeshil dhe për sa ko? 15 euro për një vjet. 365 dit. Lecimi ndjeshëm i situatës së pandemis është reflektuar me shpejtësi në këtë vendkalim dhe nuk ka asnjë krahasim me të njëjtën periudhë vitit kaluar, kur kishte izolim total. Tregues për këtë janë edhe shtimi fluksit, ku sipas policisë kufitare shqiptare, gjatë 48 orëve të fundit, kanë hyrë në Shqipëri rreth 4500 shtetas dhe dal afro 5200 si dhe 3500 automjete. Ndërsa lidhur me heqjen e pagesës 15 euro për qytetarët e Kosovës, burime malazeze thanë se një përgjigje përfundimtare pritet të jepet me datën 15 qershor.